Vëllai qëllon vëllan për menaxhimin e një hapësire plazhi në radhim të Vlorës. Fatmirësisht i shpëton plumbave, por pushuesit terrorizojnë. Kryetare e LSI-s Monika Kryemadhi deklaron se 24 kompani kanë kryer evazion fiskal me 189 milion dollar me styre dhe incinerator. Kryeministri Rama i bën thirrje Maqedonisë së Veriut të zbatojë planin francez për negociatat, refuzimi ju lë edhe 17 vjet në dyert e BE-s. Fermerët në zonën e Dumres përballen me sulmin të karkalecit maroken që po shkatron të mbjellat në Devoll, breshëri dëmtoi rënd mollët. Përshëndetje të gjithëve, dhe jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Një 36 vjeçar nga Vlora tentoi të vriste sot me armë zjarri vëllain e tij pas një debati me styre për menaxhimin e një hapësire plazhi. Agresori qelloi disa herë me pistolet në mes të njerëzve, duke terrorizuar pushuesit. Fatmirësisht, plumbat nuk kapën as vëllain e tij dhe as ndonjë prej vizitorëve. Një konflikt mes dy vëllezërve për administrimin një hapësire plazhi në zonën e radhimës në Vlorë për pak sa nuk përfundoi në një tragjedi. Ngjarja ndodhi rreth orës 12:30 ku Eduard Kondi, 36 vjeç, qelloi disa herë me armë zjarri në drejtim të vllajit të tij, Benjamin Kondit, 45 vjeç. Nga dështënat fatmirësisht nuk pati të lënduar. Dy vëllezërit pronar të një hapësire plazhi dyshohet se uzun për faktin se kush do të administronte lokalin dhe pjesën tjetër të biznesit. Benjamin Kondi sapo ishte kthyer nga Anglia, ndërsa 36 vjeçari merrej me menaxhimin e biznesit. Në momentin e ngjarjes kishte edhe shumë pushues, mes të cilëve fëmijë. Ata tregojnë se u larguan me vrap pasi dëgjuan të shtonat. U larguan edhe me vrap. Unë kisha çupën me gjithë djalët e ik me vrap, kurse të tjerë u fshehen këtu. Tu isha me burrin dhe me çupën dhe me nipin. Dhe pastaj çupa i ka çupës merr djalin dhe ik, dhe pastaj u mra pa çupës, pastaj çupa miku se ka pa dot çupën. Da iku? Po, u shesova. Krisma. Nuk mund të rime këtu, pe them burrit ajtë se do ikë në shpi. Ne jemi nga Kuçova. Dëgjuam të shtëna, u larguam me vrap, nuk pa mazgjë. Nuk e dim që ndodhi dhe nëse ka pasur të lënduar. Sigurisht që pata frikë, por tani kaloi. 36 vjeçari Eduard Kondi u arrestua nga policia në një banesë në zonën e Lungomares. 24 kompani, si pas kryetares së Lëvizje Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, kanë kryer një evazion fiskal në vlerën e 189 milion dolarve. Ajo foli sot për inceneratorët, si dhe firmat të tjera që kanë lëshuar faturat të rreme për të rritur në mënyrë fiktive shpenzimet e tyre. Nuk është vendosur në punë. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi denoncoi sot para medias një skemë evazioni, e cila sipas saj përfshin 24 kompani dhe vlera në total e evazionit është 189 milion dollar. Kryemadhi shpjegoi se gjatë verifikimit të çështjes së inceneratorëve, LSI ka konstatuar se janë 24 kompani, të cilat kryejnë blerje shitje me kompaninë e inceneratorëve. Por sipas Kryemadhit, këto kompani kanë kryer evazion fiskal edhe për një sër kompanish të tjera. Këtu në 189 milion, 30 milion janë të Klodian Zotos, specifikisht të Klodian Zotos, pra ai që është në kërkim dhe vazhdon në paguan shteti shqiptar, dhe 159 milion të tjera janë kompanit të cilat kanë fituar pjesa më e madhe, 70-80% të tyre, janë kompanit të cilat kanë fituar punët publike, këta që bëjnë kilometrin e rrugës 20 milion euro, këta që e fitojnë tenderat publik me 99.99% të vlerës, Kryemadhi shpjegoi skemën e cila sipas saj shërben për evazionin fiskal. Blerjet fiktive të ushqime, kompani sidomos ke kompanitë të mëdha ushqimore, uji i pishëm, i cili mund të jenë 8 milion dollar që është bler uji i pishëm, 6 milion 7 milion fruta egzotike, mund të jetë të cilat janë të ndara në fatura të vogla, nuk blehen me llogari bakare, nuk janë mbi 3 milion lekë dhe shitja e produktit beton, pra nga fruta egzotike në beton, është bërë me faturë bankare. Sipas kryetares së LSI-s, për të humbur gjurmët, kompanitë rezultoni së më pas ushiteshin pensionistëve nga 94 apo 95 vjeç. E ndërsa ka denoncuar këtë skem, Kryemadhi artikuloi një akuzë të fortë edhe ndaj ish kryetarit PD-s Lulzim Basha, si përfitues i parave të inceneratorëve. Në këto dy tabela të një kompanie, po jo të 24 kompanive, kuptoj që janë dhe shumë para të paguara tek Partia Demokratike e Lulzim Bashës.
Kryemadhi pra lajmëroi se të gjitha dokumentat e mbledhura për këtë skem do t'i depozitojë pranë prokurorisë së posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani është paraqitur sot në gjykatën e apelit në pritje të vendimit të shkallës së dytë për çështjen e njohur si Babale. Pas të shtyrjes së seancës, ai deklaroi se nuk mund të dënohet vetëm se ka bërë një denoncim publik. Ça do bëj do i dhem përpjet, po s'ka diskutim që çdo vendim gjyqësor i gjykatave do të zbatohet. Unë jam duke thënë atë që me fakte dhe me prova që nuk ka gjykatë që nuk e merr për arsyesh. Po ja u them faktin tjetër që prokurorët, që të gjithë, po edhe gjyqtarët që është marrë me çështje, ose janë larguar nga vettingu ose kanë vendosur rreqe, janë që të gjithë që në atë moment caktuar për shkak se njihej si krye reformuesi apo si babai i reformës në drejtësi, personi i përfshirë dhe njëri me pushtet politik si ministri i Brendshëm ka pasur ndikimin e vet për të dhënë një vendimarrje të caktuar. Sot ata nuk janë në sistemin gjyqësor, çka i bën edhe të paragjykuar në vendimarrje, por pa diskutim që kjo çështje do të shkojë në të gjitha instancat gjyqësore dhe unë jam i bindur nëse do të ketë jam i bindur që do të ketë një vendimarrje për pafajësi sepse nuk mund të ketë dënim për denoncim publik. Unë detyrën time si politikan për të mbrojtur interesin publik e kam bërë dhe madje kam arritur që nëpërmjet denoncimit të arri rezultatin duke larguar një person të dënuar me vendim të formës prerë dhe për të kryer dënimin. Pra kjo është e qartë. Më herët gjatë ditës ish kryeministri Berisha doli në mbrojtje të deputetit të PD-s Saljani. Ai sulmoi ashpër gjyqtarët që sipas tij duan të dënojnë Saljanin në apel për çështjen Babale. Po cili ishte gjykatësi që dha në shkallë në parë dënimin? Ai ishte një kriminal mirëfill, një trafikant. Ai ishte artan Gjermeni. Pse unë e quaj kriminel? Sepse aja është implikuar në trafiqe njërzore të qytetarëve shqiptarë të inkriminuar për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Procesi nuk ndalet. Hakmarrja mafjes shtetërore është e verbë. Sot në gjykatën e apelit, gjykatësja Petra Sadushi, burit cilës është i lidhur kokë këm me klanin Gjafa, ka hedhë shortin dhe caktuar me short datën e gjykimit. Në vend të tërheqës së me një hershme nga procesi, ajo ka marrë përsi për të qoj me tej, veprën kriminale, të mafjes shqiptare në gradë të drejtësisë. Një tjetër pjesëtar i lartë i organeve të vettingut është çuar në gjyq nga Prokuroria Antikorrupsion. Është Arjen Hajdari i pezulluar nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit i cili akuzohet për fshehjen e të ardhurave gjatë kohës që punonte si avokat. Prokuroria e Posaçme ka dërguar për gjykim ishantarin e pezulluar të shkallës së dytë të vettingut Ardian Hajdarin nën akuzën e fshehjes dhe refuzimit të deklarimit të ardhurave në kohën kur ai ka qenë i punësuar si avokat. Ndërkohë, për të është pushuar akuza e falsifikimit të dokumenteve, për të cilën ai është kallëzuar penalisht në 2020 nga 3 ish magistrat. Bëhet fjalë për padinë bërë nga Antoneta Sevdari, Elsion Sadiku dhe Ervin Metalla. Ata denoncuan në SPAK antarin e Kolegjit të Posaçëm të Apelimit se kishte falsifikuar dokumentet me qëllim që të bëhej antari Komisionit të Rivlerësimit në procesin e vettingut. Por Hajdari nuk është rasti i parë nga radhët e antarëve të vettingut që ka kaluar për gjykim në gjykatën e posaçme. Të njëjtën e kaluar, Prokuroria e Posaçme ka çuar në gjyq edhe antaren e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit Etleda Çiftja, mbi të cilën ndon akuza e mosdeklarimit të ardhurave dhe falsifikimit të dokumenteve. I njëjti kallëzim është bërë më herët edhe ndaj ish antarit tjetër të KPA-s, Luan Daci, i cili tashmë ka marrë dënimin nga gjykata me 6 muaj burg, të cilat ju konvertuan në një vit shërbim prove. Kjo vendimarrje u shoqërua edhe me shkarkimin e tij nga detyra si antari Kolegjit të Posaçëm të Apelimit. Kryeministri Edi Rama i bëri thirrje Maqedonisë së Veriut të pranojë pa vonesë propozimin francez që zhbllokon hapjen e negociatave. Në një intervistë për mediat në Shkup ai nënvizoi se çdo refuzim do ta linte vendin fqinj edhe 17 vite të tjera në dyert e Europës.
kur ende Maqedonia e Veriut nuk ka një qëndrim përfundimtar mbi propozimin e presidentit francez Emmanuel Macron për zgjidhjen e ngërçit me Bullgarinë, kryeministri Edi Rama e quaj një gabim të madh nëse ai do të rrëzohej. Përmes një interviste dhënë për një media në Shkup, Edi Rama u kërkon faktorëve politik t'i thonë po propozimit francez që do t'i jap rrugë nisjes së negociatave antarësuese të dy vendeve fqinje, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian. Ka të bëj me zgjedhje dhe tani ka ardhur koha të bëni zgjedhjen. Instinkti dhe mendimi i modest më thotë që do të ishte një gabim i madh mos ta pranoni. Do të ishte një gabim i madh sepse vendi mund të mbetet shumë brapa dhe askush nuk do të ketë vullnetin të kthehet prapë. Dhe imagjinoni të mblidhni të gjitha vendet bashkë. Prandaj mos e bëni, thjesht mos e bëni. Më duhet ju them se në këtë situatë liderët e BE-s nuk mund bëjnë më shumë. Është një mekanizëm në vetvete që ka nevojë të ndryshojë. Ata kishin ngelur në kurth, ishin strucët e Bullgarisë si ne, por sigurisht për ne ishte një eksperiencë e dhimbshme të ishe peng. Kjo kërkesë thot kryeministri Edi Rama vjen ndaj homologut maqedonas Dimitar Kovacevski, si një nevojë për të ardhmen e Maqedonisë së Veriut dhe jo sepse për Shqipërinë nuk ka zgjidhje tjetër. Kjo nuk është për ne, në kuptimin që unë nuk po dal dhe të them ty Dimitar që qeveria dhe parlamenti, vëllezërit dhe motrat maqedonase ta pranojnë, por ndryshe unë jam në vështirësi, sepse Shqipëria do të përballet me vështirësi. Shqipëria tani e ka kapërcyer pikën ku mund të eci vetëm dhe sigurisht ne do të kërkojmë të ecim të ndarë nëse Maqedonia e Veriut nuk do e pranoj. Por po them do e pranoj, sepse nuk do ketë një propozim tjetër. Është përfundimtari dhe ju nuk keni pse të rini edhe 17 vite të tjera përballë asaj dere. Duke ju referuar qëndrimit të Bullgarisë, Edi Rama mendon se çështjet e historisë për të cilat dy vende kanë mos dakordësi nuk duhet të përbëjnë pengesë për të ardhmen evropiane të Maqedonisë së Veriut. Unë e respektoj Bullgarinë, e respektoj popullin bullgar. Është e komplikuar, prandaj nuk duhet të jetë pjesë e rrugës drejt BE-s në mendimin tim. Kjo gjë më revolton. Çështja midis dy vendeve të lidhura me historinë, para së gjithash bëhen çështjet politikës dhe politika nuk është për të zgjidhur historinë. Politika ose e bën ose e komplikon edhe më shumë historinë. Pra sa më shumë që përpiqeni të zgjidhni diçka nëpërmjet politikës, aq më e vështirë bëhet, sepse bëhet çështje midis partive dhe pastaj bëhet çështje elektorale dhe kështu ka ndodhur. Por në fund janë çështje që mbeten për të zgjidhur midis jush dhe nuk më takon mua të them çfarë është e drejtë dhe e gabuar. Në javën që lan pas kryeministri Edi Rama bëri me dije mundësinë e mbajtjes shumë shpejt të konferencës së parë ndërqeveritare mes dy vendeve dhe Bashkimit Evropian. Kjo datë do të kushtozohet nga rezultati i bisedimeve të Dimitar Kovacevskit me faktorët politik atje, që deri më tani propozimi francez gëzon miratimin e qeverisë presidentit, por jo të opozitës së Maqedonisë së Veriut, e cila kërcënon me protesta. Në vizitën zyrtare në Hollandë, takimet e para kryeministri Edi Rama i pati me presidentin dhe krye prokurorin e gjykatës penale ndërkombëtare. Kjo është vizita e dytë e kreut të qeverisë në Hagë brenda 2 muajsh. Në maj ai vizitoi në Burg ish presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Prej 2020-s ishte drejtuesi i lartë i UÇK-s, po përballet me akt akuzën e ngritur nga zyra e prokurorit special për krime lufte gjatë konfliktit Kosovë-Serbi. Në një tjetër takim, po në institucionet e drejtësisë, kryeministri pati dhe me zëvendës presidentin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Pas dite, zoti Rama do të pritet nga homologu i tij holandez Mark Rutte. Pas një takimi kokë më kokë, dy kryeministrat do të kenë edhe një konferencë të përbashkët për shtyp. Shohim zhvillimet të tjera nga vendi. Regjistrimet e nxënësve në klasën e parë dhe atë të 10 do të bëhen në platformën e-Albania. Ministria e Arsimit bëri të ditur sot se për klasat e para procesi do të zhvillohet nga data 4 korrik, pra nga sot deri në datën 17, ndërsa për klasat e 10-ta nga data 12 deri në 24 korrik. Çdo prind apo kujdestar ligjor, pasi të hyjë në llogarinë e tij në portal, duhet të plotësoj formularin e aplikimit të përzgjedh me saktësi njësinë administrative, rrugën dhe shkollën që shfaqet në sistem. Një vit më parë, kjo mënyrë regjistrimi u zbatua vetëm në 182 shkolla, ndërsa këtë vit do t'i përfshi të gjitha shkollat e vendit. Fermerët në zonën e Dumbres po përballen me sulmin e karkalecëve që vijnë nga Maroku. Insektet po sillin dëme të mëdha pasi mungon spërkatja.
Afro 150 hektare me të mbjella në zonën e Dumres në Belç, po dëmtohen nga karkaleci maroken. Astrid Gjolena, fermeri fshatit Gjolem, thot se po shkon drejt falimentimit pasi e ka të pamundur ta luftoj këtë insekt. E gjithë parcela me jonç, thot ai, është dëmtuar, po thuaj se e gjitha. 15 lëmë jonç, këto 2 herë të spërkatur, që ka vajt në 90.000 lekë spërkatjet. Edhe nuk ka dhonë efekt? Ja, ky është efekti. Me këto ilaçe që marim, neve nuk e përballojmë dot, vet. I men dhe bashkia besoj se nuk e përballon dot, se ja, janë si përfaqe qajira në poshtë. E spërkas këteun, hynë matan. Që atësot, grama, vjen prap këteja. I men vetëm po vuri do shteti me këtë vit t'i kapi radhë si përfaqet. Situata për autoritetet është të jetë shqetësuese pasi karkaleci është në fazën e dytë dhe të tretë të zhvillimit, e nëse nuk ndërhyet shkala e dëmtimit në buqësi do t'jetë e lartë. Nuk është hera parë që vim këtu, e kemi parë dhe herë tjetër, e kemi monitoruar, dhe ka një shkallë infeksioni jo të rëndë, por shumë të rëndë, nga një specie karkaleci, specia e karkaleci lloj maroken, Docciostarus marokanus, që në fazë në këto momente është në fazat e dytë e tretë të larvës pa dalë se të rritet dhe ka një infeksion shumë të rëndë, por nuk ka shkalla dëmit, nuk përpuhet fakt në këtë lloj shkallë dhe shkalla dëmit pritet të jetë pak më vonë. Dyti paraprim për 4 dhe 5 e cilë shkallë dëmtimit është akoma më e madhe. Prandaj vetë fermerët duhet t'ju lëmë një mesazh për të marrë të gjitha masat për luftimin e këtij dëmtuesi i cili është në shkallë infeksionit shumë e rëndë. Drejtori i buqësisë bashkisë Belç tha se kanë vënë në dieni Ministrinë e Buqësisë pasi institucioni që ai drejton nuk ka fonde. Ndërsa në Devoll më shumë se gjysma e plantacioneve me moll është dëmtuar rëndë si pasojë e breshrit, fermerët thonë se gjendja është alarmante. Më shumë se 350 hektar moll nga 540 hektar në total në 5 fshatra të njësisë administrative Progër në bashkinë e Devollit janë dëmtuar si pasojë e rreshjeve të breshrit që përfshin pak ditë më parë këtë zonë. Fermerët thonë se dëmi i shkaktuar shkon deri në 70% të prodhimit të pritshëm, ndërkohë sasia tjetër e mollës së padëmtuar sipas tyre do të shitet për lëngje. Kemi humbur shumë, u bën 3 vjet që nuk po marrim asnjë lekë nga molla. Kemi dal shumë keq. Kemi 11-12 11-12 mall kemi. Si familje. Si familje. Po edhe këtë mall, kjo për lëngje do ta marrin, kush do ta marr? Se merr njerëj. Fitoni duke shitur për lëngje. Asgjë. Me 30 lekë. Fatkeqësia natyrore na godin edhe dëmja se diku në 60-70% të prodhimit. Nëse do shitet për lëngje, po të zemë çmimin e vjetshëm. Vjetë kemi shitur me 30 leka, 40 leka të vjetra. Në kushtet të tila, fermerët kërkojnë mbështetje financiare nga ana e Ministrisë e Linjës për të përballuar të paktën koston e prodhimit. 30%, 20% do i dhe të poshtë e gjitha, komplet, se nuk ben asë për lenjë e gjithë. Pashe qarë, shife, zotri, kjo është mbaruar që sot. Nuk shkon asë për lenjë kjo, kur se merë sot? Sot kur se merë këse? Dhe si qeveria zdo bej, neve, ba të do mbështetimi. Po na infestovi, shufanim dhe pos infestovi, ne jemi të mbaruar për çdo gjë. Administratori njësisë Progër, Nardi Hoxha, ka bërë me dije se nga ana e bashkisë është ngritur një grup pune që ka verifikuar në terren dëmet e shkaktuara, të cilat më pas do t'i përcillen Ministrisë së Bujqësisë. Ne shpresojmë dhe besojmë që Ministria e Bujqësisë do kthej, realisht do merret me problematikën tonë, sepse sinqerisht situata ekonomike e këtyre banorëve është e rënduar. Nga breshri veç dëmeve në dru frutor, dëme të konsiderueshme ka pasur edhe në kulturat të tjera bujësore. Në 5 fshatra të kësaj njësie janë dëmtuar 200 hektar grur, si dhe si përfaqe të konsiderueshme me qep, patate dhe fasule. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, ka takuar sot familjen e kompozitorit të njohur Çesk Zadeja. Gjatë bisedës, Veliaj ka premtuar se çdo shkolle kryeqytetit do të ketë një sallë koncertesh. Me rastin e 95 vjetorit të lindjes së kompozitorit të madh shqiptar Çesk Zadeja, kryebashkiaku Erjon Veliaj priti familjen dhe miqtë e tij për të vlerësuar kontributin e dhënë për muzikën dhe artin shqiptar. Sot teksa kujtojmë profesor Çeskun, sfida për secilin prej nesh dhe për çdo që na ndjek është jemi njerëz që bëjnë muzikë,
pra që lën vepra që mban mend për një kontribut, për energji pozitive, e për diçka që kanë lën pas që e bëri vendin më të mirë, apo jemi zhurmaxhin, jemi pengus, jemi sabotues. Kryebashkia kushtoi se njerëz të mëdhenj si Çesk Zadeja duhet të kujtohen vazhdimisht, teksa nënvizoi se çdo shkollë e Tiranës duhet të ketë një sallë koncerti për fëmijët dhe të rinjtë e apasionuar pas muzikës. Nëse një qytet investohet dhe thotë unë do e kem këtë traditë, atëherë sigurohet që jo vetëm në lice dhe tek servetëmanshi, por në çdo shkollë të ketë inkurajim të instrumentistëve dhe të bukurës. Zadeja lindi në Shkodër në qershor të vitit 1927 në një familje qytetare dhe u nda nga jeta në gusht të vitit 1997. Për pak ditë, Vlora do të ketë një markat peshku, një projekt që do të japë më shumë zhvillim sektorit të peshkimit në këtë qytet. Ministria e Bujqësisë, Frida Krifca, inspektoi nga afër punimet e fundit dhe tregoi se veç Vlorës, një markate ngjashme do të ndërtohet edhe në Sarandë dhe në Durrës, ndërsa në Lezhë tashmë projekti ka përfunduar. Sipas ministres, investimet e tilla rrisin jo vetëm sigurinë ushqimore për konsumatorët, por edhe mirëqenien për të gjithë peshkatarët. Gjatë vizitës zyrtare në Sloveni, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, kërkoi nga Brukseli që t'ia japë zgjidhje liberalizimit të vizave. Kriteret shtesë sipas saj janë një padrejtësi e madhe. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka sulmuar sërish Bashkimin Evropian për çështjen e vizave. Nga Slovenia, ku ndodhej për një vizitë, ajo tha se është e papranueshme të flasësh për kriteret të reja për liberalizimin. From the time of political activism on behalf of... Ne kemi përmbushur kriteret para 4 viteve. Tani është në dorën e shteteve anëtare që të finalizojnë këtë proces, që është një padrejtësi e madhe ndaj qytetarëve të Kosovës. Ne presim që kjo të ndodhë në muajt e ardhshëm, por pavarësisht sfidave dhe pengesave, ne do të vazhdojmë të ecim në atë rrugë si europian të vërtet. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe presidenti sloven, i cili nënvizoi se Kosovës duhet të ishin hequr vizat më herët. Nga partnerët tanë europian të përmbushin premtimet e tyre dhe këtu e kam fjalën për liberalizimin e vizave. Marrëveshja është arritur dhe do të ishte e padrejtë për të rihapur sërisht këto diskutime. Ndër të tjera, dy kryetarët e shtetit u shprehën edhe për dialogun Kosovë-Serbi. Presidenti sloven tha se inkurajon Kosovën për dialogun, si edhe për aplikimet e saj në institucionet ndërkombëtare. Ndërsa Osmani tha se pret që këtë muaj të mbahet një takim mes kryeministrit Kurti dhe presidentit serb Vučić. Jeta e Mesdheut gjatë viteve 2500 para Krishtit vjen përmes një projekti të Institutit të Arkeologjisë, ku synohet që t'i jepet zë historisë së panjohur të jetës së lashtë përmes audiove dhe platformave online. Këto janë disa prej historive që tregojnë jetën e zakonshme të banorve në brigjet e Mesdheut 2500 vjet më parë. Ato tashmë do të jenë të aksesueshme për një audiencë shumë të gjerë përmes projektit Storie Nostrum në Shqipëri. Këto rëfime do të mund të dëgjohen përmes fonive në muze ose në sitet arkeologjike, por edhe në platformat online si YouTube. Cili do prej nesh, pra nuk kemi një publik të hapur, cili do prej të interesuarve, të përhumbet në historitë antikitetit, që duket sigur janë të antikitetit, por që në fakt janë koherente. Me 10 historitë ne të mund të mbulojmë jo vetëm territoret e Apollonisë, Durrësit, qyteteve të njohura të Butrindit, por të shkojmë edhe në qendra të tjera. QR kodet e historive të ndryshme të këtyre dy podcasteve dhe të disa historive të tjera të shkurtra, të cilat në një farë mënyrë do ta shoqërojnë vizitorin i cili do grup moshë apo interesi qoftë përgjatë muzeut. Ky projekt, i cili bën bashkë letërsinë dhe historinë, nxjerr në pa trashëgiminë arkeologjike jo vetëm mesdhetare, por edhe trashëgiminë në territorin tonë nëpërmjet eksplorimit të rajoneve pak të njohura të Mesdheut të lashtë. Unë personalisht duhet të konsultohem me arkeolog në mënyrë që të mbledh faktet historike dhe bazuar mbi ato fakte historike të shkruaj histori të shkurtra bashkohore. Mua më intereson njerëz zakonisht arkeologjia dhe historia publike, pra se si mundet ne, sidomos brezin e ri, ta tërheqim
dhe ta bëjmë të cysim kureshtjen, të hapim oreksin për të mësuar më shumë për të kaluar. Ndërsa në Muzeun Arkeologjik do të vendosen kode të posaçme të dy historive të shkruara frëngjisht, shqip dhe anglisht me efektet zanore përkatëse. Këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe mirëtakofshëm.